Zoti President, si përgjigjeni akuzave të tuaj ministrit Rama apo një deklaratë të djeshme të tij, i cili tha se gratë dhe vajzat shqiptare duhet të ruhen nga harbutëria e Ilirmetës dhe Sali Berishës, referuar në fakt deklaratave dhe akuzave tuaja dhe zotit Lulzim Basha se ai nuk po sillet si duhet me gratë dhe vajzat? Nuk është ankuar në një gazetare për prekjen në dorë nga Ilirmeta, edhe jo vetëm kaq, por përkundërzi, ju e dini se sa i durushëm dhe i respektushëm kam qenë me të gjitha ju, dhe ju e dini se kush bën presione ndaj gjithë gazetareve apo edhe gazetarëve, të cilët të bëjnë pyetje të cilat nuk kanë kaluar nga zyra e propagandës së përballë më përpara, apo nga pronarët e medjave të cilët të detyruar nga presionet e mëdha që bëhen, një pjesë e tyre janë detyruar të porosisin edhe pyetje provokuese. Gjithmonë kemi qenë shumë bashkëpunues dhe sigurisht mund të kemi vend për përmirësime në sjelljen me gratë, në sjelljen me vajzat, në sjellje me nënat, dhe do bëjmë më të mirën në këtë drejtim, por kur rekomandimet tilla vinë nga një person që dihet se si sjell me to, mendoj që është më shumë se sa që është harake dhe është një përpjekje për të kostuar vëmendjen nga plani i vërtetë, që është ai për të vendosur përsëri mbi zgjedhjet, dhe unë kam thënë dhe përsëris që kjo histori ka marrë fund një herë për gjithmonë në Shqipëri. Shqipëria me çdo çmim do shkojë drejt zgjedhjeve të lira dhe vullneti i popullit do të lexohet ashtu siç është realisht. Nuk ka sondazh të blerë dhe nuk ka plan djallëzor dhe monstruoz që deformoj vullnetin e qytetarëve shqiptar. Ndryshimi që ka ndodhur në Shqipëri është i jashtëzakonshëm në kuptimin e vullnetit për ndryshim. Revolta për dhunimet që janë bërë kushtetutës është e jashtëzakonshme. Dhe në themelët e kushtetutës është pluralizmi politik. Dhe në themelët e pluralizmit politik është vetëm vota e lirë dhe barabartë e çdo qytetari të Shqipërisë, që nga presidenti e deri tek qytetari më i thjeshtë që banon në Vermozhë Konispol, dhe ky është i vetmi angazhim dhe obligim i presidentit të Republikës. Shqetësimi për tonet e presidentit nuk duhet të ekzistojë, sepse është thjesht një manovër propagandistike për të mbuluar atë të vërtet të rëndë që është kapitullimi i shtetit të së drejtës, për shkak të kapjes totale të shtetit, sepse nëse do të funksionon të shteti i së drejtës, ata persona që provokuan dhunën ndaj një partije të liqme, si që është FRD-ja, në kulmin e zgjedhjeve, në mënyrë banditeske, ju keni parë të gjitha provat, pa dyshim që sot duhet ishin marrë në ndjekje penale, të paktën për shpërdorim detyre, përvese dhe për shkak të veprës tjetër atë të zgjidhet me vetgjysi. Në një vend ku funksionon shteti i së drejtës, këto çështje zgjidhen o me marrëveshje, sikurse ishte marrëveshje midis dy palëve, pra midis Bashkisë Tiranës dhe FRD-s, ose zgjidhen në gjykatë, sikurse ishte përcaktuar edhe vendi i gjykatës se ku zgjidhet një mosmarrëveshje e tillë. Të ushtrosh dhunë me persona civil edhe në prezencën e presidentit të Republikës, në situatë tillë tregon edhe një herë tjetër se kemi të bëjmë me një band që kërkon të nënshtrojë çdo institucion. Dhe kam thënë, presidenca është një kala e papushtueshme e demokracisë, dhe në një qytet ku gjitha institucionet e tjera janë të kapura nga ana e partisë shtet, duhet kemi të qartë që falë qëndresës së presidentit dhe qëndresës së popullit heroik të 2 marsit, i cili është 10 fishuar
si pas të gjitha të dhënave që disponoj, do të rivendoset demokracia në gjitha institucionet që janë këtu që shikon ju në bulevardin dëshmorët e komit. Kështu që ju falenderoj edhe njëherë dhe do të jem gjithmonë i hapur për pyetjet tuaja, për komentet tuaja, për vërejtjet tuaja. Kemi tjetër një herë? Edhe një qëtësim kisha në fakt, po, deklarata tuaja dhe veprimet tuaja janë vërtet për të mbrojtur pluralizmin politik, apo është ashtu si kur se thotë kryeministri Rama për të kapur reformën në drejtësi? Ka, si mund tjetë më e kapur se sa është e kapur reforma në drejtësi? Si mund tjetë më shumë se sa kaq? Vetëm rasti që përmendëm pak më parë, apo ka në një atje përndjekje penale për atë situatë që ka ndodhur? Kush i del për zotë atyre letra e bakallit, pa firmë, pa vull, pa numër protokolli? Apo, së dyti, ju e shikojnë si u ka të ndisën dosjet e Shijakut e të Dibrës. Apo, nga peshkaqenet që ishin aty, që i ka parë gjithë bota, të cilët janë akoma në listat për deputet, kalohet e ca siron. Është njësoj, si me çështjen e drogës. Në vend që të vjen para përgjegjësisë ata që pastrojnë lekët e trafikut të drogës, apo në përbuxhje keni ata që janë kapur për 2 gram kanabis, për 3 gram kanabis. Faleminderit.